אני לקויורד. Disneyland, Temjar Disneyland, për datë lindje në Alines, Alina, Urime, inshallah i bëni 100 vjet. Inshallah i sanë në 100 vjet në Narusë. Nani, qërë bubutin, oj, bubutin, bubutin. Që nishin? Që e kemi ble dhe balonin, nishin. Sa? Çela babushi. Oj. Lila? Hello! Hi, Lila! Una foto del capo.